kemi një studim në dorë me Ministrinë e Brendshme për të gjitha rastet përsëritëse, do ta bëjmë publik së shpejti. Dhe kemi një numër jo të vogël rastet përsëritëse në vite, s'flas vetëm për vitet e fundit, po në vite, të cilat janë flagrante në aspektin e papërgjegjshmërisë deri dhe ekstreme të trupave gjykuese. Dhe në të njëjtën kohë jemi duke reflektuar për një ndërhyrje në legjislacion që nuk lidhet me rastin konkret, apo nuk është rezultat i rastit konkret, të cilën do ta përfshijmë në konsultimin kombëtar që unë kam lajmëruar, ku do të pyesim popullin për një sër çështjesh me një rëndësi të veçantë për të marrë një opinion të gjerë për te partive, duke dëshiruar që të hedhim disa hapa të guximshëm së bashku dhe duke synuar që të angrejmë nivelin e dëgjimit të njëri tjetrit mes qeverisë dhe popullit në një nivel tjetër. Nuk mund t'ju them konkretisht sot, sepse jemi duke i formuluar pyetjet për qytetarët, por pikërisht në këtë aspekt synojmë të adresojmë përsëritjen. Ndërsa në rastin konkret e kam parë me shumë vëmendje të gjithë atë çka ka referuar policia e shtetit lidhur me dinamikën e kësaj ngjarje.